Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në transmitimin e drejt për drejt të programit të pasdites në ekranin e TV1 Channel. Si gjithmonë shpresoj që të jeni mirë me shëndet, që është gjëja kryesore në fakt. Nëse më përpara gjithmonë e fillonim duke shpresuar që dita juaj të ketë qenë e bukur, tani kryesore është që të jeni mirë me shëndet dhe pastaj të keni arritur që të realizoni me sukses të gjitha impenjimet e ditës, të gjitha aktivitetet dhe sigurisht ndoshta edhe ato gjëra të cilat janë të domosdoshme në fakt, keni arritur të përfundoni duke u frymzuar pse jo edhe nga koha e mirë që ka qenë gjatë ditës së sotme. Në fakt, është shumë bukur që përveç hapësirës që i dedikojmë punës dhe është patjetër një domosdoshmëri në përditshmërinë tonë, të kemi gjithmonë edhe ato hapësirat për të vizituar vende të bukura, për të shijuar natyrën dhe sigurisht për të lidhur akoma dhe më tepër me të. Her pas here, ne bëjmë programe që i dedikohen natyrës me naturalistët dhe sigurisht sjellim kështu në mënyrë të vazhdueshme edhe biseda të bukura në studio. Në fakt, jemi mësuar që gjithmonë këto biseda të bukura të na i sjellë Aurora Pirovic, e cila është një biologe, por në të njëjtën kohë një naturaliste që gjithmonë ka promovuar vende shumë të bukura dhe ka dhënë mesazhe për të ndryshme në fakt, kryesisht për biodiversitetin, për ta mbrojtur dhe për t'ju dedikuar akoma dhe më tepër. Pra në të tilla aktivitete ka qenë kudo ndodhur. Sot i ka lënë radhën naturalistëve të ri që në të njëjtën kohë janë pasardhës të saj, të cilët unë do t'i prezantoj më një herë në studio, do të na flasin për diçka shumë të bukur në fakt, të cilën nuk duhet të humbisni sepse na vjen në ndihmë të gjithëve ne, por në të njëjtën kohë pse jo ta shpërndajmë tek miqtë tanë në mënyrë që t'ju shërbej në këtë formë të gjithëve. Pas pak rikthehemi në studio, është momenti për një përshëndetje të shkurtër muzikore dhe rikthehemi me të ftuarit e takimit të sotëm, të cilët duhet t'i ndiqni me vëmendje. Ja të kemi rikthyer në studio dhe pas kësaj përshëndetje muzikore dhe siç e thash edhe në hapje të programit, në fakt që do të flasim pikërisht për naturalistët e ri dhe për projektet që ato ndërtojnë në fakt në shërbim të turizmit dhe në promovim të turizmit që është gjëja kryesore. Unë i kam për herë të parë në studio dhe do t'i prezantoj në këto momente, është Adora Zylaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, Adora. Adora është naturaliste e re, prej shumë vitesh pjesë e aktiviteteve dhe nuk ishte si të ndodhte ndryshe duke pas mamin në kryesim të aktiviteteve, pasi është vajza Aurorës dhe sigurisht me shumë vite në pjesën e aktiviteteve të naturalistëve. Adora, me siguri pasioni i mamit është transmetuar edhe tek ty apo jo? Si e ke parë gjithmonë këtë pasion të mamit? Mami është gjithmonë në kërkim të aventurave dhe promovimin natyrës. Ajo pëlqen shumë natyrën dhe unë gjithashtu ndjek hapas hapi në hiking, në birdwatching dhe gjitha aktivitetet ndryshme që ajo zhvillon. Jam shumë i lumtur që të jem këtu dhe shpresoj që një ditë të jem aq guximtare dhe aq aventuriere si mami. Në fakt është shumë gëlsi për mua që të kam këtu në studio dhe të shoh pasardhësen e Aurorës në fakt, e cila si gjithmonë ka promovuar aktivitete shumë të bukura në studio dhe sigurisht këtë pasion e ka transmetuar edhe tek fëmijën, në këtë rast tek Adora që e kemi në studio dhe është shumë fat, Adora, që të kesh një mami kaq aventuriere por me kaq pasion në fakt, po edhe në të njëjtën kohë me shumë njohuri që është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë. Do prezentojmë edhe të ftuarin tjetër, e kemi të vetmin djalë në studio, kështu që do i japim më shumë vëmendje, ai është Edis Hoti. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, Edis, naturalist edhe ti, pjesë e grupit. Edis, po ti si u bashkove me grupin, duke qenë se Edisi nuk është djali Aurorës, që ta shpjegoj. Po shpostimin Zysh Aurorës në Instagram nga naturalistët edhe vendosa edhe unë që më kanë pjesë tyne. Dhe jam shumë i kënaqur. Pra, Aurora vazhdon të jetë një shembull që inspiron edhe nxënësit, jo vetëm në rrethin e saj të ngushtë. Edis, kur e pe një herë këtë njoftimin për naturalistët, se si e kuptove, kishe nevojë për më shumë informacion apo tashmë e njihe se çfarë bënte grupi? Kisha një njohje edhe më përpara për grupin e naturalistëve, edhe isha informuar se çfarë do gjeja atë brenda në grup.
Sigurisht. Dhe u gjete shumë mirë, apo jo? Po, po, shumë mirë. Jam shumë i knoqen edhe do vazhdoj edhe vitin që vjen me naturalistët edhe jam të kontribu shumë për ta. Shumë bukur. Në fakt, më pëlqen shumë kur shojmë të ri që impenjojnë kaq shumë për qenë pjesë e grupeve të tilla siç janë naturalistët, por në të njëjtën kohë edhe për të promovuar vendin tonë të mrekullueshëm. Adora, do të flasim për Nana. Navigation at North Albania, një gjë shumë interesante e cila do t'i vinë në ndihmë turistëve, por pse jo edhe vetë ne, në mënyrë që të zbulojmë vende të reja, mënyra se çfarë pra kanë ato vende, akomodimet dhe çdo detaj tjetër, duke u përfshirë edhe aktiviteti. Por e shpjegojmë çfarë është Nana. Website-i Nana u lançua dje në kuadër të projekti që ne fituam, grupi naturalistëve, që nuk jemi vetëm unë dhe Edisi, por edhe Edra Dibra, Evi Gradeci, si dhe Ikzon Hoti. Ne kemi punuar për 3 muaj për këtë projekt, pasi e fituam në projektin Upshift, i sponsorizuar nga UNICEF Albania së bashku me ICTC Lab, ambasadën holandeze dhe Kombet e Bashkuara. Ne na u dha një grant për ta plotësuar dhe ta zhvilluar idenë tonë. Dhe Nana, ne kemi kontribuar shumë, jemi përpjek, por në fund arritëm që ta zhvillom një website, një faqe që vjen në ndihmë gjithë turistëve dhe jo vetëm të huaj, por edhe shqiptar, të cilët duan të vizitojnë veriun e Shqipërisë, qarkun e Shkodrës. Por shpresojmë që në të ardhmen të zgjerohemi me destinacione të ndryshme dhe jemi ndoshta edhe NASA, Navigated South Albania. Do t'ishte shumë bukur në fakt. Por le ta shpjegojmë për shikuesit, Nana, ky website, çfarë përfshin, çfarë mund të gjejnë aty, si mund të ndoshta të marrin informacion? Atëherë, në Nana ndodhen gjitha pika turistike përkohësisht tani, vetëm në qarkun e Shkodrës. Në gjitho pikë turistike jepet informacioni i siguruar nga ekspertë të turizmit për t'i ardhur në ndihmë turistëve. Për gjitho lokacion ka aktivitetet që i ofrohen turistëve në atë vend. Kjo është shumë rëndësishme, pasi shumë turistë gjejnë vendin se ku duhet të shpenzojnë ditën, por nuk dinë çfarë aktivitetesh dhe çfarë shërbimesh ofrohen në to. Prandaj kjo është shumë rëndësishme që në një platformë të vetme të jenë të gjitha shërbime dhe për një turist. Të mbledhura pra në një platformë dhe ato mos të kenë nevojë që të shkojnë në Google për informacione të ndryshme. E di si është ndërtuar puna për këtë website në fakt dhe sa vështirë ka qenë? Nuk ka qenë edhe shumë e vështirë. Faleminderit dhe të mentorit ton Elqen Kuptria. Gjatë ti workshopi 3 ditor, ne patëm një workshop mjaft të suksesshëm dhe dolëm fitues një nga 5 skuadrat, sepse ato morën pjesë 10 skuadra nga 26 që u përzgjodhën dhe 5 prej tyre ishim ne. Puna na shkoi shumë mirë, falë edhe Edres, cila është kryetaria e grupit ton. Dhe në fund do të gjeni webin që është për momentin mjaft i thjesht për të klikuar ose për të përdorur nga të gjithë personat. Mjafton të klikosh në nana.al dhe të dalin informacionet që ti kërkon apo jo. Po. Ka edhe sugjerime, me siguri faqja është e plotësuar me gjitha detajet apo jo. Sigurisht, thjesht ti kur klikon nana.al në të tregojnë destinacionet, aktivitetet, hotelet dhe të tjera ku përshihet blogu jonë edhe si dhe informacione rreth kontakteve në të cilin përbën Nana. Sa vështirë ishte të mblidhje këto informacione dhe t'i vendosje në website, pra t'ja bashkangjisje atyre destinacioneve që ju keni, pra keni gjetur edhe keni sjellë si lokacione?
fal një punë të falosme të gjithë pjesëtarëve. Ne e bëmë të mujtën për me marrë informacione nga shumë subjekte ose aktivitete dhe vendosme në webin tonë të gjitha informacionet përkatëse për të gjithë kontaktet. Ja të këshojmë edhe në ekran në fakt, mirë se vini tek Nana dhe shojmë që ka disa destinacione si Razëm, Shirok, Lume Shalës, kishim, pra, filloj me Shkodrën, me Velipojën, me Razmen, Lumin e Shalës, me Shirokën. Pra, në momentin që klikojmë tek njëra prej tyre... Po, paraqiten aktivitetet dhe hotelet që ofrohen në to. Ja, tek na del Shkodra. Kjo është qyteti i Shkodrës. Shumë interesante, dhe në fakt. Dhe këtu kemi edhe hotelet aty. Dhe këtu kemi edhe një... Hartën digitale. Hartën digitale, pra që... është e përshtatshme për ato që duan të klikojnë dhe të orientojnë. Pra është shumë e thjeshtë për tu përdorë. Besoj është një formë shumë e mirë për njohur edhe destinacione të reja, apo jo? Po, patjetër, turistët mund gjenë gjitha destinacionet në Shkodër. Është shumë e thjeshtë, siç e them. Kjo ishte një qëllim i unit që ta bënim sa më të thjeshtë dhe sa më të aksesueshme nga shumë turistë. Është punë e falosshme jona dhe jemi shumë krenarë që arritëm të lançonim një platformë të tillë unike, pasi nuk ka shumë në gjuhën shqipe dhe të jenë të gjitha në një. Pra, kjo është një gjë shumë e mirë në fakt dhe besoj do të vinë në ndihmë shumë. Ndërkohë edhe kemi edhe këto çantat që janë shumë interesante, por nuk janë thjesht çantat, por është edhe vizatimi shumë i bukur që ti ke bërë në to, apo jo, duke qenë se është e jotja. Ideja edhe pastaj edhe ajo çfarë ke bërë. Më thuaj si lindi ideja për këto çantë. Çantat janë të dizenjuara dhe stampuara nga unë, si dhe janë të vizatuara me dorë, të gjitha në mënyrë të ndryshme. Asnjëra nuk është, të gjitha janë unike, asnjëra. A nuk janë njësoj? Po shoj. Do marrim një çantë, edis ma jep njërën që ta tregoj tek kamerë. Ajo është për ju, është dorat. Shumë e bukur kjo. Ça, cila është këtu? Sahati. Sahati. E tregojmë për Simon, ja tek është Sahati i Inglisit. Po, sipër është tema naturalistëve, apo jo? Nanës. Sipër është tema nanës. Okej, shumë e bukur. Te ka të tjera të disë, a mund t'i tregosh të kamerat lutën për koni? Cilat janë të ndryshme. Këtu prapë është Sahati Inglisi. Tu është prapë Sahati Inglisi. Te ka jo tjetra kemi një... Zambaku në ujit. Zambaku i barë që është karakteristike e liqenit e shkodës. Tu e ki pikturuar gjitha ti? Po, me dorë. Pra, edisi ka edhe talentin në pikturë. Nga që jam dhe në zënë si shkohus artistike për në Kjakova. Në degën e pikturës. Shumë bukur. Aty kemi kafën e madhe më duket? Kemi kafën e madhe. Shumë e bukur. Punuar në grafik. Shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur. Do me dhe gjitha janë shumë të bukra. Dhe muzeon komtarë më rubi. Le dhe tregojmë edhe atë edisi. Në fakt, destinacione fantastike, jetë e kështë edhe muzeu. Një gjetje shumë e bukur kjo. Si lindi kjo ide e disë për t'i bërë këto dhe për t'i pikturuar madje? Ne stampuam çantat dhe nuk në dukë shumë interesante që t'ishte vetëm loga e jona dhe shkrymi nana. Kështu që vendosme bashkë me grupën që t'ket edhe diqa tjetër më unike, dhe kështu që vendosme të bëjmë një pikturë për se cilën nga çantat. Në fakt e keni plotësuar këtë, sepse unë për Simon tani do të tregoj edhe fletë palosjen, pra broshurën, me cilën ju keni ndarë edhe informacioni, duke qënë se keni bërë edhe një promovim. Jetë e kështë edhe broshura, nga ku ju mund të njeni me website-i Nana, dhe me gjitha informacione që ato sjelin, me hartën digitali, me booking, me informacionet, pra shërbimet e website-it dhe me çdo gjë tjetër. Në fakt, në www.nana.al, apo edhe në Instagram, Navigated North Albania, i kanë plotësuar edhe me rezervat, pra në detaj keni menduar për këtë pjesë, Edis. Kush ka qenë më kreativi i grupit?
Apo gjithë së bashku? Gjithë së bashku. Dhe në thjesht, ata kanë uar një dhe në thjesht e kam implementuar. Ti e ke pikturuar në formën më të bukur në fakt të mundshme. Adora, sa ishte rëndësishme që se cili në fakt të tregonte pjesën e ti kreative, sepse ishte shumë rëndësishme në këtë plotësim të website-it? Në grup kemi përfshi talente dhe persona me karaktere ndryshme dhe ishte rëndësishme që gjitha vlerat e tyre mi paraqit në projekt për me dhënë një rezultat sa më të mirë. E di si ka dorë për pikturë dhe kena vendosë që me ba promovimin njërën sa më të bukur dhe sa më unike. Disa kena kënë mendja dhe qendra të cilave vinë të idejt ndryshme dhe disa kanë... Kanë bërë pjesën praktike. Disa kanë bërë pjesën praktike. Në Instagram që kemi ba poste ndryshme për gjitha pika turistike që jo vetëm edhe në website, por edhe në Instagram që t'jemi sa më të përhapun dhe sa më të aksesueshëm. Vërtej shumë e bukur çdo gjë. Ne do t'kemi një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehem sërish me naturalistët në studio, sepse përveç website-it në Ana, ato bëjnë edhe shumë aktivitetet të tjera. Do t'njemi me disa prej tyre në pak momente në fakt, në pjesën e fundit të programit, ndërkohë që ju vazhdoni që ndroni me ne, dhe ndiqni shëmbuj të tjilë, të ri, ka që të talentuar dhe me shumë pasione, por në të njëtën kohë dhe me ide shumë kreative, të cilët i shërbejnë vëndit, por në të njëtën kohë vetës të tyre duke e shfryzuar kohën në formën më të mirë të mundshme. Pak publicitet dhe rikthehemi në studio. Ja të kemi rikëthërë sërish në studio, vazhdojmë të ju shëqërojmë të gjithve në programin e pas ditës duke ju falenderuar që jene së bashku me ne. Dhe është momenti që në pjesën e fundit pra të flasim pikërisht për disa nga aktivitetet më të rëndësishme që është vidojnë naturalisë, sepse nuk mjaftoni vetëm me website-in Nana, sigurisht që ato prej kohësh me grupin e tyre është vidojnë shumë aktivitete, duke përfshirë këtu edhe kampin veror, që është një nga më të bukurit në fakt. Me gjitha të, Adora do të nëjë të regoj shkurtimisht disa për i tyre. Po, gjatë verës, ne kemi punu gjithë kohen dhe kemi zhvillu aktivitetin ndryshme, me destinacionin ndryshme në Liçenin Shkodrës, në Zogaj, në fshatin e Pultit, për gjithashtu edhe në dimër nuk kemi ndalur, kemi ba në gjitje malore në Lëpush, Razëm, kemi shku dhe me vizitu edhe qytetin e Pukës. E di cilat kanë qënë disa nga aktivitetet që ty të kanë pëlqyër më shumë, sepse me siguri keni edhe të preferuar i tuaj. Sigurisht, mojmë në më shumë edhe që më ka pëlqy më shumë, ka kënë nata kampingot e fundit që ka kënë në synin e Shegonit. Aja ka kënë një nata më e paharrueshme për të gjithë pjeshtarët e kampit. Ka qenë vërtet shumë e bukur. Adora, përveç grupit të uaj pra që përmondët, ju keni edhe grupet të tjera të naturalistëve, të cilët edhe ato punojnë me gjëra shumë të bukura dhe sigurisht me aktivitete po kaq të bukura. Naturalistët nuk është vetëm një grup të rinj të cilët kryejnë aktivitete, por edhe marrin pjesë dhe angazhohen në projekte ndryshme. Njëri grup po merë pjesë për të promovuar vilën e Brejtit Zog në Shirok dhe një tjetër... Është surprizë, do t'i zbulojmë në program në fakt sa po ato t'kenë përfunduar aktivitetet. Adora, ty cilat nga aktivitetet pëlqenë më shumë në fakt? Nuk e di, mes ngjitjeve në malë, kampingut veror, bird watching, nga këto gjërat në fakt që Aurora i donë për gjithë ju? Më pëlqenë më shumë aktivitetet e verës, pasi janë më të shumëlojshme. Mu më pëlqenë më shumë kanoe, të cilat i zhvillojmë në Liçenin e Shkodrës, në Zambak të Liçenit, aty është një vend shumë i bukur, ka një pamje fantastike dhe ka dhe Zisha, mami jemë, ajo zhvillon edhe birdwatching dhe në mëson edhe për zoqt dhe informacion bito
Sigurisht. Në fakt është shumë e vlefshme kjo, unë me zor pres që të vi Aurora për të mësuar se si ka qenë ecuria e shpendëve në liçenin e Shkodrës, nëse ka patur ndoshta lloje të reja që kanë ardhur apo sigurisht edhe ndoshta ndonjë ndryshim. Edis, përveç informacioneve që merrni dhe kontaktit me natyrën, ju jeni edhe promovues shumë të mirë të vendeve shumë të bukura që ndoshta ne edhe nuk i njohim, sepse i kemi këtu, por nuk i kemi parë, nuk i kemi vizituar, dhe është shumë mirë që ju na informoni për vende të reja, duke qenë se ju jeni shumë eksplorues sa i takon kësaj pjese apo jo. Sigurisht, ne i reklamojmë këto site natyrore, si në Instagram, në rrjetet sociale, tek nana, si edhe në mënyra tjera që i prezentojmë në përmjet artit. Në disa për i të preferumëve tona, si gjithmonë, është ura mesit, ura bunës për shumë që e kalojmë për gjithdo herë duke shkuar në Shirok, edhe kalon. Sigurisht. Janë ato pikat tona që i kemi të preferuar e gjithë shkodranët. Edis, është shumë mirë që ju bëni një promovim të tjilë, por cili të tishtë një mesaj joti, duke qënë se tashmëjmi drejt fundit, për gjithë bashkëmoshatarët e tu, që kohën e kalojnë vetëm në kafe, dhe nështë largë librave, largë këtyre aktiviteteve që janë shumë të rëndësishme, pra të jesh i lidhur me natyren, është diçka që mësohet që në fëmiri në vëndet europiane, në fakt se si duhet të lider me tokën, të punojnë atë, të marrin produktet e saja, të vizitojnë natyren, të përdorin bicikletat, gjitha gjera që ju i bëni me pak fjallë. Si do i ftoje dhe cili do t'ishte mesajë jatë? Unë thjesht i thom që vene cilëlar në airplane mode, lene në shpia dhe marrë një biciklet, sa dhe thjesht që mund të kenë dhe mund të shetisin Shkodrën far let, po pa pagesa, pa si gja dhe mundën me përmëvu atë gjithë këndë dhe mundën me pa se sa bukër e Shkodra. Sigurisht, edhe tjetojnë shëndetë që më gjithë, sepse ju jeni edhe shumë mirë me shëndetin, duke qënë se mbani trupin në formë, me gjithje, me bicikleta, me kanoe dhe gjithë të gjithë tjetër. Adora, me sigurit edhe ti ke një ftesë për gjithë atës që duan t'ju bashkohen, nuk e di, besoj jeni të hapur edhe për të rritë të tjerë që duan të vina, po jo. Për mu, nuk është vetëm rëndësishme që të shiojmë natyren, por edhe të mbrojmë atë duke marrë pjesë në riciklime, në pastrimin e plazheve ose vendeve ndryshme, dhe t'jemi sa me koshqent që natyra është e vlefshme dhe duhet të mbrojmë atë dhe që të shiojmë më mirë dhe t'kemi një eksperiencë më të bukur. Sigurisht. Është shumë bukur në fakt që kemi edhe të ri që bëjnë promovimet të tida, ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio, që ju njoha, dhe sigurisht ju mirëpres me aktivitetet të tjera për të promovuar gjitha aktivitetet e grupit, ja të janë edhe pasardhësit e ditë Aurorës në fakt, dhe sigurisht në këtë formë është të mirë që shumë bujtë të tjilë në fakt të ndiqen edhe nga të ri të tjerë. Unë e kam shumë për zemër këtë pjesë, pra që gjithmonë të promovojmë të ri që kanë ditë shka për të thënë, që bëjnë shumë gjëra të bukura dhe janë shumë bull i mirë në fakt. Kjo është gjëja më mirë për cilën kemi nevojë në fakt, një periudhë ku flasim për të ri që duan të ikin, për të ri që pothuaj se janë dembelosur dhe nuk bëjnë asgjë, e kështu me radhë, por nuk është e vërtet, sepse kemi të ri vërtet shumë të mirë dhe të talentuar në gjitha aspektet. Adora, të falenderoj shumë që ishe në studio dhe ju mirëpres me aktivitetin e radhës. Edis, shumë faleminderit që ishe në studio, na solle vërtet gjëra shumë të bukura, të përgëzoj, dhe sigurisht të preste dhe me të tjera gjëra të bukura në fakt pse edhe me pikturat e tua në studio. Kënaqësi që të kisha në program. Përshëndesim edhe Aurorën që e kemi këtu pas kuintave dhe që na ndjek gjithmonë në fakt me aktivitetet e saj të bukura. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë me ju takofshim dhe për çdo gjë klikoni në nana.al, do të gjeni vërtet gjëra shumë të bukura. Natën e mirë.